Majoranca është vendosur të shkarkojë në çdo mënyrë presidentin e Republikës Ilir Meta. Një grup deputetësh të Partisë Socialiste i kërkojnë Komisionit Hetimor të marrë në shqyrtim edhe përplasjen e kreut të shtetit me parlamentin dhe këshillin e emrimeve në drejtësi për emrimin e antarëve të gjykatës kushtetuese. Pasida Xhefrillari nuk mund të jetë antare e gjykatës kushtetuese. Është cënuar e drejta një gjyqtari kushtetues të ushtrojë detyrën. 2. Është shkelur detyrimi kushtetues për të realizuar betimin e gjyqtarit kushtetues. 3. Është cënuar funksionaliteti vendimarrjes gjykatës kushtetuese dhe 4. Është cënuar e drejta e subjekteve për një proces të rregullt kushtetues brenda afateve të arsyeshme. Shkarkimi i Ilir Metës është kthyer në një objektiv kryesor për socialistët, por nga ana tjetër presidenti ka kujtuar majorancës se me një dekret shpërndahet parlamenti. Kuvendi e ka të drejtën ta shkarkojë presidentin e Republikës, presidenti i Republikës Shqipërisë, shef ëndra me sy hapur, kur flet edhe për lloja gjëja dekrete që mund të shpërndahen parlamentin. Për majorancën angazhimi i kreut të shtetit Meta për të takuar ish presidentët nuk është për të zgjidhur krizën politike, por për të shpëtuar veten e tij. Nuk dua të bëj komente për gomone të shpuara ku pretendon të shpëtoj Ilir Meta. Komisioni Hetimor për shkarkimin e presidentit pritet të shtrihet edhe vitin e ardhshëm, pasi me zgjerimin e objektit të punës do t'i duhet më shumë kohë se sa 8 dhjetori që i përfundon mandati.